Fermerët do të mbështeten përmes subvencioneve, ashtu siç është premtuar. Kështu ka deklaruar ministri i bujqësisë Edmond Panariti gjatë një takimi me fermerët të komunës së Mollas dhe Klos në Elbasan. Ai tha se bujqësia e shqiptare ndodhet në një moment historik dhe është koha për të kaluar në një fazë të re zhvillimi. Ne ndodhim përpara zhvillimeve historike, pasi bëhet fjalë për një përqasje të re, shumë dinamike për zhvillimin e bujqësisë. Pra prodhimi është, problemi është se si ky prodhim të shkojë në kohën e duhur në destinacionin final, të shkojë në treg. Po përpara se të shkojë në treg, në radhë të parë ka nevojë të grumbullohet. Në të njëjtën linjë mendimi ishte edhe ministri i Transporteve Edmond Haxhinasto i pranishëm në këtë takim. Prodhimi të dalë sa më sipër në treg, të kemi mundësi që subvencionimi dhe kushtetja e shtetit të shkojë drejt për drejt në përfitimin tuaj dhe mos humbje rrugës. Gjatë bashkëbisedimit, fermerët kanë kërkuar që fillimisht të ndërtohet rruga dhe më pas të kalohet në fazën e projektit të Ministrisë së Bujqësisë.